Mirëmbrëma shikues të nderuar, jemi takuar këtu drejt për drejt në televizionin Opinion me emisionin Harku. Sonte do të flasim për një temë mjaft të ndjeshme. Të ndjeshme siç është divorci. Një ngjarje private, por dhe publike. Një ngjarje e cila si shkaktar mund të shkaktoj shumë probleme si ekonomike, psiqike, ligjore dhe sociale. Për të biseduar për këtë temë, për shkaqet, për pasojat dhe për shumë çka që lidhet me divorcin, unë sonte kam të ftuar në studio zonjën Afrodita Kicaj, zëdhënëse për media nga gjykata themelore në Prizren. Mirë se erdhe zonja Kicaj. Faleminderit për ftesën, i përshëndes të gjithë teleshikuesit, të cilët janë duke na përcjellur në këtë çast. Ju faleminderit që pranuat ftesën. Në anën tjetër kam zotrin Mensur Bytyçi në cilësinë e psikologut. Mirë se erdhe zotri. Mirë se gjetëm. Po ashtu edhe unë shfrytëzoj rastin t'ju falenderoj për ftesën. Me diskuton një temë e cila, siç e thatë edhe ju, shumë të nxehtë, shumë problematike, po shumë të nevojshme me diskutu. Po ashtu e shfrytëzoj rastin t'ju përshëndes edhe shikuesit të TV Opinionit. Një ashtu edhe zojën zëdhënësën e gjykatës. Faleminderit gjithashtu dhe ju që pranuat ftesën dhe që sonte të jeni këto mysafir në studiet e televizionit Opinion. Zotri Mensur, do të filloja me ju për divorcin, si koncept, dhe daja di se çfarë ju mendoni ose si e përkufizoni si koncept. Shqipni, divorci është aty kur shtjerren më argumentet për bashkjetës, vjen rada deri te divorci. Çiftet ose bashkëshortrit duhet shumë mund t'japin që mos të vijë deri te divorci, sepse i kanë pasojat të rënda. Sidomos pasojat i kanë tek fëmijët. Prandaj me një fjali të thjeshtë edhe të shkurtër, shtjerja e gjitha llojeve të argumenteve për me vazhdu bashkëjetesën është vjen deri te divorci. Në pika shkurtër kjo do të ishte. Po. Zona Kicaj, do të vazhdoja me ju për rrethe statistikave, sa është numri i lëndëve të pranuara në gjykatë për këtë 6 mujor? Sa i përket çështjes së shkurorzimit në gjykatën themelore të Prizrenit, për vitin 2013 kanë ardhur gjithsej 111 lëndë. Të kryera i kemi 92, ndërka që të pakryera është numri i 19. Lëndët e pranuara në qershor, dhe më thonë këtë 6 mujor të vitit 2014, kemi gjithsej 86 lëndë që kanë ardhë edhe 79 lëndë që janë të përfundume. Kjo është, dhe më thonë që është numri është zvoglu në krahasim me vitet e më parme. Po, për shumë të cilat ka ishen periudat që ka pas më shumë të... Periudat që ka pas më shumë lëndë që kanë qenë në lidhe me qështjen e shkurorzimit, është periuda e pas luftës. Atëherë kryesisht të rinjët marrin pak në rrugën e mërgimit, kështu që aty kanë qenë qëllimi kryesori i shkurorzimit. Po, tek shkaqet, cilat... E shkaqet kryesore që kanë ndiku në shkurorzim janë kushtet ekonomike, si papunësia, që është njërë ndër faktorët numër një, që shtynë drejt e shkurorzimi qifteve. Po, pas taj kemi edhe bashkëshortët që e zgjidhin me marveshje që është një shkurorzimit, në atë mënyrë që me realizu qëllimet e veta në mërgim, dhe me thanë bashkëshortët me marveshje e shkëpusin lidin martesore. Pas taj kemi shkaqin kryesor martesën e hershme, që edhe kjo bjen drejt e qështja shkurorzimit. Pastaj në nëntre kemi dhune në familje, është faktori tjetër edhe është një faktor shumë i rëndësishëm ku kemi të bëjmë me dhune në familje, të me thamë bashkëshortët nuk binë të akord njëri me tjetërën edhe kështu që shkaktohet dhe dhuna. Edhe në fund kemi edhe martese nule, kemi të mashtrimi i personave, i bashkëshortëve, kështu që... A ndodhë kjo shpesh? Jo, kjo ka qenë kryesisht në kohët më të hershme, e tash nuk ekziston kjo qështje. Për atë sepse... Po, nuk ekziston kjo, më farë zotit kjo është përfundu ma herët. Zotri Mensur, në cilësime psikologu, dhe të jetë që të thellosh pak më shumë tek shkaqet, që të dërgojnë dheri tek divorci. Cilat ju ishini që janë ato shkaqet më kryesorët? Shifni, në ratë pare kisha potencu disa qashtje transishme. Realisht është divorci sot një problem real i gjithë botës, nuk është vetëm i Kosovarë, po gjithë sesi edhe në Kosovë është potencuar kjo qështje, edhe ne në ato konë të mireme me problemet e divorcit në Kosovë. Qështja e divorcit të varet edhe nga kulturat, nga shtetet ku jetojnë
njerëzit. Do më thënë, në çdo shtet, arsye ose shkaku i njëjtë i divorcit nuk është. Do më thënë, ndalën. Te shqiptarët një arsye mund tjetë për divorc, kurse në një shtet perëndimor mund pos tjetë, që më shkë dalën kultura, dalën mentaliteti, dalën emancipime e kështu më radhë. Disa transishme i cikizojnë ofertita, papunësia, mërgimi, do më thënë, ti qëja ashtu një qatë me kontrat, ose këto marveshjet me kontrat për interes, martesat e hershme, kjo është një temë me të vërtet shumë me rëndësi e cila duhet të diskutohet, sepse po u pregadit për jetes, po u pregadit për një sfit jetësore, nuk qitet arsyja për para, po emocionet e sundojnë arsyjën, është fjale për te mosha para pjekuris, kur vendosin të bojnë të kryen martesa, dhe kjo është një problem jashtëzakonisht shumë serios, që ma vonë i ka pasojat e vëta shumë të randa. Sidomos pasojat janë të randa në ato raste kur lindin fëmijët. Dhe me thonë, fëmijët të cilët, ta qujë figurativisht ashtu, hynë në martes. E kam fjallën të rritë, të retë, ende pa pas provoj, ende pa pas informat për problemet eventualne, për pritjet eventuale, për sfidat e lojlojshme tjetës, vendosin në baza emotive me ju në bashkjetes, e që ma vonë e shofin që kanë bo gabime, e që ato gabime t'i kanë faturat e veta. Janë shumë arsyna në Kosovë të cilat duhet të diskutojnë, e cek i edhe zoja gjendja materiale në familje, gjendja financiare në familje, është një shkak shumë i fort. Sidomos, kur ka kriza financiare, vinë shpreje personaliteti edhe esenca e edhe qoftë burit, qoftë gruas. Sepse jo në ato krizat, kur krizat financiare, po se të natyrave të ndryshme, ku duhet të sundoj arsyja, ku duhet të sundoj durimi, ku duhet të sundoj sakrifica. Dhe në këto raste të regohet ajo pjekuria edhe pse jo edhe dashuria ndaj qiftit, edhe bindja e për me majt një bashkëshurtri, ose një qift, një bashkjetes në vazhdimësi. Unë vazhdimisht i këshiloj të rritë edhe të rejatë, kur kam rast të ndigjoj që po dojnë mu feju, po dojnë mu martu, shifni, ne jetojmë, ne martohen, ose martohen dy qifte, ose një i rej edhe i ri, nga kulturat ndryshme, ku jenë edhe ku, ku jenë ngritë, gjendja materiale, gjendja shkollore, emancipimi prindve, kështu me radhë. Dhe tani, kur vendosin dy personalitete të kundër ta, me bashkjetu, ose mu martu, kryot një personaliteti tret. Unë atë personalitet të tret e quaj bashkësi. Kjo bashkësi kërkon sakrificë. Do të thotë që se cili individ, femra edhe mashkulli, duhet t'i lej disa nga unet e veta, ose nga tabiatet e veta të cilët i ka trashegun ka familje në shtëpi, qoftë femra, qoftë mashkulli, dhe të kryojnë edhe ta formojnë atë personalitetin tret i cili quatë bashkësi. Kjo është ajo që duhet me pas një vizion edhe një qëllim që me jetu bashkarisht. E cekëm edhe nivelli arsimimit në familje. Personi i cili nga familja e cila rjedhë, shumë varet për shemëll nivelli arsimimit i asaj familje. Sepse familje e arsimuar, baba, nana, dhe jo e arsimuar, sigurisht që ka dalime në kulturë dhënja, në edukim, apo jo. Sigurisht që ata më ndryshe e pregadisin fëmijën për jetes, për sfidat jetësore. Kjo është shumë do me thonë se, në që se një familje e pregadit si duhet edhe sa duhet, qoftë vajzë dhe e femën, për sfidat jetësore, të pritura dhe të papritura, atër normalisht që ajo familje, ajo qift, do tjetë ma stoik, ma stabil dhe kështu me rap. Do të kemi vend me diskute edhe shumë gjëra tjere, do t'ju këshallon njerë për njerë fjallën juve. Zotë Kicaj, do dhe di rastet më të veçanta ose më të ronda që kanë ardhë në gjykatë të kju? Në gjykata kryesisht i e prioritet gjitha landeve me shkurorëzim. Për gjykatën në fillim është me rëndësi me rujtë familjen, me rujtë martesën, edhe e fillon seancën me seancën e pajtimit në atë mënyrë që t'i pajtoj të dy qiftat dhe mos vinde i të shkurorëzimi, sidomos kur kemi qështjet për fëmit, se kjo është një qështje më ndihshme, dhe me thonë shkon të pasojat e këfëmit. E gjukata je prioritet kësaj qështje. Pëse i përket
sarisë së fëmijëve, si ndahet drejtësia këtu? Gjykata çdo herë kur kemi të bëjmë me çështjen e fëmijëve, është në bashkëpunim me qendrën për punë sociale, në atë mënyrë që të merr mendimin edhe prej qendrës për punë sociale se kujt do t'i takoj fëmia. Deri në moshën 90 vjeçare kryesisht fëmia mbetet me nanën dhe babai obligohet në alimentacion. Ndërkaq që nuk ka shkurorzim derisa fëmiu është nën moshën 1 vjeçare. Çdo padi që vjen në këtë cilësi në gjykatë hudhet si e parakoshme, se nuk kemi kujt t'i japim babën ende fëmiu ka moshën për shembull 1 vjeçare. Atëherë ajo patjetër që do t'i takon nanës. Kështu që hudhet si e parakoshme derisa fëmiu të arrit moshën mbi 1 vjeçare. Po, por ka raste kur prindi nuk i përmbush detyrimet? Nëse prindi nuk i përmbush detyrimet, atëherë gjykata obligohet me sankcione tjera, të cilat i obligon ligji. Po. Zotri Mensur, ne vetëm i përmendëm disa prej shkaqeve. Do të dilja tek pasojat. Ne do të rikthehemi përsëri nëse veç eventualisht të bjen ndërmend diçka nga shkaqet, ne mund të përsërisim këtë. Po në cilësinë e psikologut, po përsëris prapë për pasojat. Cilat janë pasojat nga një divorc? Fakturat kryesore dhe më të rënda, edhe më të vështira, janë të fëmijëve. Mos harmonia, mos marrëveshjet, si me thonë shamatat që thojmë ne popullor, që ose belajat që ndodhë në familje, kretë këto mëse keshti i përjetojnë fëmijët. Shqipni, në varsish nga mosha të cilën e ka fëmija, i ka edhe reakcionet e veta. Në familje ku nuk ka harmoni, në familje ku ka përdit fjalosje, ato fëmijët definitivisht nuk rritën shëndosh. Këto po e thonë me qëllim si një lloj mesazhi të bashkëshortëve, qindëve, të cilët kanë fëmijë, ose të cilët pretendojnë me lindë fëmijë, duhen me pas shumë kujdes në këtë drejtim. Sepse neve nuk mund të ndërtojmë shoqëri shnosh nëse nuk kena fëmijë të shnosh. Prandaj, për shkaqeve të ndryshme, unit, inatit, xhelozive të ndryshme të paarsyeshme, paragjykimeve vend e pa vend, ne me vedi e pa vedi, me dëshirë pa dëshirë, shkaktojmë smundje të lloj-llojshme, probleme e natyrës psikologjike të lloj-llojshme të fëmijëve. Prandaj efektet kryesore negative, në këtë rastin konkret, i përjetojnë fëmijët. Sepse këto fëmijë, më vonë gradualisht, i trashegojnë në ndërdijen e vetë problemet të cilat i kanë dëgju, e që në aspektin mental, edhe moshor, edhe fizik, edhe të pjekuris, nuk kanë qenë të gatshëm edhe në gjendje të perceptojnë drejt ato gjërat dhe ato rrethonat. Prandaj shumë duhet të pasur kujdes në këtë drejtim, edhe nëse don diçka me diskutu, edhe nëse don ndonjë problem me zgjidh, duhet mos jetë prezent fëmia, pavarësisht cilës do moshore, madhore, sepse edhe i rrituni është i përbëm nga emocionet, ka emocione, edhe fëmija është i përbëm. Në dalim që ndryshe e percepton 10 vjeçari, ndryshe 15 vjeçari, ndryshe 3-4 vjeçari. Dhe në këtë kontekst, une kisha thonë që problemet ma tepër i adreson fëmive. I kisha të cek edhe disa shkaqe të cilët neve apet në uzojnë dhe në adresojnë të pasojat, apo? Shifni, në Kosovë kena një edukat në bazë të traditave, apo kuptojsh? Më thonë, neve zakonisht nuk edukohme në baza tarsimit edhe të edukimit shkollor. Shumë ka ndikim të na edukatat traditave familjarë, i pari i fisit, i pari i familjes, shka po thotë, a din e s'din, sa është i aftë, sa është i aftë, shumë është e parënsishme ajo. Kjo është një faktor shumë i rënsishëm për formimin e personalitetit njeriut. Unë besoj që shumica e popullatës shqiptare në Kosovë ka përjetu ato momentet kur nuk ka pas të drejt për shembull të shprehë unin e vetë, mendimin e vetë me prezencën e triturve. Dhe është bo me një mënyrë, me një arogancë, pa dashje sigurisht, shtypja aty në emocioneve, aty unit vetanak të cilën e ka individi. Dhe në ndërkohë, deshte apo s'deshte, kriot kompleksi i inferioritetit, mosbesimit në vete, athu une kam të drejt me folë, athu une mundem të shprej i mendimin tim lirisht
para një publikut 100 vetave, 1000 vetave, 10000 vetave. Këto janë ato pasojat me të vërtet të cilat kanë një bazë edhe në edukatën e traditave. Dhe det ndërlidhem të kjo, për shembull kjo mundet me ndiku deri tek një moshë. Po, a nuk mundet mas një moshe të caktume që vet një person ta krijoj personalitetin e tij ose nëse ka ndodhur për shembull kjo për 16 vjet, atëherë për këto vite të tjera të jetës vet ai let mundohet me ose let punon me veten e vet. Shumë është një pyetje e qelluar. Shumë është një pyetje e qelluar dhe e drejtë dhe e nevojshme. Shifni. Gjithsesi që mundet, duhet me ekzistu vullneti. Duhet në radhë parë me ardhë në diagnozën që unë e kom pas edukatën e drejtanishme, jo të drejtë. Duhet tani një organizim, riorganizim, riedukim vetanor. Mirë po deshtëm apo s'deshtëm me pranu pasojat jo aty. Lyp një mund, një punë, një angazhim shumë të madhe. Lyp konsultim të literaturës, lyp konsultim të personave përgjegjës, e kam fjalën të këshillohet me psikolog, me personat adekuat të cilën ka të bëjnë me këtë lami. Por gjithsesi jam e bindur, sepse një gjatë tillë kam arritur me bëj edhe unë vetë, që mund bëhet, realizohet, po lyp punë. Lyp punë edhe lyp vullnet çelik realizohet. Po besoj që mu për këtë arsye atë mundet me qenë suksesshme drejtsa jep shumë vullnet dhe jep shumë punë. Mendoj që mandej faktorët e jashtëm mundën me ndiku shumë pak. Dëgjoj. Nëse vetëm ti mundesh me ndryshu veten me një kulturë ose mentalitet. Faktorët e jashtëm janë faktor ndikues. Realiteti është kjo. Mirë po, a duhet ne të pranojmë që gjithsesi të bim pre faktorëve të jashtëm? Jo. Ne jemi ata të cilët mundemi, ti nuk mundesh me ndru rrethin, ti nuk mundesh me ndru e mentalitetin. Ti nashta pjesërisht me një përqindje minimale mund ndikon të individ, mirë po të kolektivit gjithsesi s'mundesh. Kështë punë me cilën duhet miren institucionet. Mirë po ne mund të miremi me vetë vetën, me që thamë, me riedukimin e vetë vetës dhe me rikthy vetë besimin. Sepse kërkush nuk ka ma te përse une. Unë e gjithë një marë, që ka ka ma te për Bill Clinton, ose Barack Obama, edhe ata njerës të cilët i kanë komponentet si gjithë njerës të tjerë. Që ka dalon neve për atyne, ajo vullneti, ajo vendosëshmëria, edhe guximi për me bo ndryshime në radhëpar të vetvetja, tonat e të tjertë. Kjo ndryshimi të vetvetja vlen edhe të qiftet, se cili nuk duhet të alyf fajnë vetëm të tjetëri. Dhe më thënë, duhet të alyf fajnë edhe të vetja. Thot një thënje fetare, thot, para se me lyp, mangësinat të këtjert, po thot, këthehu të e vetja. Atë shumë kanë me të dalë mangësinat tua, sa që s'ki me pas ko mu marë me tjert. Kjo është një problem të këne, ose një faktor ndikus në divorce, që zakonisht i shofi mangësinat tjerve, bashkëshortit, bashkëshortis. Ose nuk kena afsi të shofi elementet pozitive që i ka bashkëshortit. Bashkëshortja. Dhe të ja them, kjo në karakteristikat mira, veprimet e mira. Këto duhet mi a thonë, pse o? Duhet të thejmë atë barjerën, duhet të thejmë atë tabun, që të na thua, ta e thënja, a kjo burë është burë i sërtë. Qëka do me thonë kjo burë i sërtë? Edhe gruja, sepse ne e na kryesat barabarte, po ndalojmë fizikisht dhe emotivisht. Edhe këtë drejtim e na të barabarte, atër, pse burë po dashka me qenë i sërtë, duhet të sundoj arsye, duhet të sundoj argumenti, mirë kuptimi, respekti, toleranca, për me mujtë me mbjetu një martes një nështë të sukseshme dhe të lumëtër. Ju mendojnë se e në të kjo është tabu? Mendojnë që jo, unë vetëm deshta është një element e cila ende vazhdo në tjetë prezent, e cila po avullohet gradualisht, në po është prezent, e ne nuk mundemi me anashkalu këtë realitet. Oshë prezent. Zotri Mensur, dhe di, a mendoni, ose më mirë, qëpar mendoni ju janë më shumë fajtore për një divorcë janë femrat, apo meshkujt? Apo... Ja, unë nuk isha adresu me përqindja asë me numra, po përthom gjithësësi më varet apet nga jo edukata e trasheguar, familjare,
Po mendoj që janë më të pa përshtatshëm ose më për një bashkëjetesë ose më për një martesë, po mendoj femrat apo meshkujt. Se kjo është po mendoj që duhet një farë adaptimi ose këto që i thamë ne gjithë duhet me pas mirëkuptim, sakrifica e gjona të tjera. Po thon varet nga karakteri i personalit, nga personaliteti. Edhe nga ajo se si është formu individi, qoftë femra, qoftë mashkulli. Do me thonë, unë nuk isha mujtë me thonë me përsindje kush ma te për kush ma pak. Ajo më varet nga qka po do nga jeta, qka po do nga bashkjetese. Te na e ndo fatkeci mentalitetet të ulta të cilat du të ceken, qoftë për arën femrore edhe mashkullore. Zakonisht ka raste kur femra thotë, une du të asundoj burin. Nuk sundon arsuja edhe argumenti i bashkjeteses, do me thonë, me ushqy atë për me mujt me bashketu, po ushqet ajo se duhet unë të sundoj, duhet me ashprej unë jem, duhet me ashprej qëllimi jem. Aty vinë shprej e tona ato inatet e mavonshme të cilat i kanë kostot e veta, se se cili deshte e ka atunin e vetë, në ratë par njerëzor, to në thuje mashkullor, to në thuje me femror. Pra ndaj bashketes a lypë sakrificë, që shtashun, a i personalitetit të retë, lypë tolerancë, lypë sakrificë, edhe lypë mirë kuptim, lypë tolerancë. Ne nuk mundemi, neve në ndodhin shumë shpesh në jetën private, shumicës njerëzve, kryen paragjykime, pa baza, pa argumente. Dyshime, gjelozia e pa argumentuar, kjo është një problem shumë serios. Gjelozia është një patologi e cila duhet trajtohet. Patyrisht, gjelozia ekstreme, apo jo. Atër, jonë këto problemet me cila duhet të miremi ne. Pësaj përket pytës që parashtu t'ju përshonë femna mashkulli, nuk isha lëshunë ato vlerësime numerike ose procentuale, e më varet nga shumë faktor. Do të rikthejmë edhe njërë të martesat e hershme. Po ndërlidhe këto martesat e hershme dhe martesat me letra. Me letra, si që përshonë. Tëne... Për shumë, mendoj që këto janë shumë më të rezikume për divorce, të pak të natë sa ka mund me po njetën e përdiqme. Për këtë në është të zonë, ofërdita kështë e mujtë me thonë, në shka ma tepër. Psikologike, e kam pjallin, për shumë, një i ri që merë vendimin me umartu në shtatë me i moshë shumë tri. Êshtë ajo vetëm që the është emocion? Apo... Ja, grastin konkret është ma merë menja ma tepër interesi, sepse deshtëm ne ma vonë po vinë shpreje rrethet tona ku kene e tu, ose kultura ku kene e tu. Sepse ne jena produkti një kulture edhe të një rrethit të saktuar. Ta zomune, ne që jetojmë Kosove kena një mentalitet ndryshen nga ata që jetojmë në Zvicër, në Gjermani edhe në shtetet evropiane, pa marësisht që janë shqiptarë. Sepse ata janë kultivu edhe janë eduku në atë kulturë, në atë mentalitet, në atë rreth, në atë rrethonë. Dhe kur po ndodhë kjo martesa e interesit, shpesh edhe shpejt, po vjen derit e divorci. Sepse disa gjëra ne nuk mund t'i bartim, nuk mund t'i ngrejmë, tjerë, karakteri jonë, mënyrat mësuarit që shkena mësuna me jetu, nuk po përputhat me karakteret e t'yne. Do më thënë, është një demokraci ma e theksuar atje për femra, një liri pak ma e madhe e theksuar për femra atje. Njëna duke jetuar në realitetin e Kosovës, ku disa gjëra e në të cenzuruara, qoftë edhe për mashkullin, qoftë edhe për femrën. Pra ndaj këto martesat të cilat po ndodhin, martesat e interesit, këto po janë problematike, po janë rastet e ralla, kur po mbijetojnë këto martesat. Kur po mbijetojnë rastet e... Pra të etarë se mendoj që gjithë e dim, që kemi përvoja me shoqërinë, ose me njës që i njohim ne, që... Zakonisht janë... Kurse sa i përket martesave të tërshme, ju jeni dëshmitare dhe ne, edhe në për media shpesh, edhe në për televizore, shpesh ndodhin martesat sidomos anës femrore, me një mënyrë nëse jetoj në një familje të varfën, ose në një familje ku ka shumë problemet lojlojshme, ndryshme, me sprindje, ka rastet të smundjeve të randa, me një mënyrë ata vajzat, femrat e shofin si shpëtim në martesë. Dhe binë vendime ad hoc, që ato vendimet mund t'jenë gabuara, shumë nëse në rasteve po jenë gabuara, po ndodhin martesën. Qëka ndodhë në anën tjetër? Nëse e merë një djallë të pasur, atër me një mënyrë, vazhdimisht është në një pozit inferiore,
sepse me një mënyrë edhe ajo është martu për një lloj interesi, jo pse e ka dashur. Ai mund të jetë se e ka marr pse e ka dashur ose pse e ka pëlqyer se një femër e bukur e kështu me radh. Mirpo ai dallimi ekziston dhe po vjen shpreh. Varet edhe nga karakteri i bashkëshortit, për shembull se çfarë ngritje ka, çfarë morali merhametit aty ashtu ka që me pas një tretman, një trajtim të dur ndaj femrës së cila ka ardhur nga një situatë e tillë. Kjo është një situatë shumë problematike të që shpesh po ndodh. Unë kam pas rast, besoj që edhe ju gjithë tjerë keni pas rast edhe në gjykatë, këta sigurisht kanë argumente më së shumti për këto raste që këto janë rastet reale, sepse smundjet e lloj-llojshme, mos pasje mundësi me intervenu me operacione, me ilaçe, ose me regullimin e gjendjes materiale, që ake edhe gjërat më elementare ushqimore, dhe këto janë shkaqet të cilët mund të nxitin në martesat e hershme. Po, gjendja materiale, çka do të thotë? Zotë Mencur, do të ndjekim blokun e reklamave dhe do të vazhdojmë përsëri me shkaqet e tjera. Shikues të nderuar, ne ndjekim blokun e reklamave dhe rikthehemi përsëri në studio. Momente prallore, pritime të veçanta, lumturi të pafunta, kujtojeni për herë. TV Opinion për herë të parë në Prizren ju ofron mundësinë që përmes kualitetit HD të keni për herë pranë vetes këto kujtime. Xhirim profesionali dasmave dhe ditëve tuaja të veçanta. Zgjidh cilësinë. Mbaj kujtimet e bukura. Televizioni Opinion, lideri dëshmuar për profesionalizëm. Të kesh trup të shëndetshëm do të thotë një pamje e mrekullueshme, bukuri dhe harmoni me veten dhe të tjerët. Në Viva Fresh Store, ditët e kujdesit të trupit kanë filluar dhe ju mund t'i gjeni të gjitha produktet e nevojshme dhe të domosdoshme për kujdesin e trupit tuaj. Përdorni produktet e duhura dhe krenohu me trupin ideal. Viva Fresh Store. Ndërmarja ndërtimore tregtare Toni nga fshati Atmagje e Prizrenit me një përvojë shumë vjeçare kryen këto punime, fasadim dhe suvatim me material të gatshëm, glet dhe ngjyrosje të objekteve të ndryshme. Tradita e gërshëtuar me cilësinë në punën tonë, shtëpinë tuaj e bën më të fortë dhe më të bukur. Risi, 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 ndërmarja ndërtimore tregtare Toni prodhon dhe mallter të gatshëm, si dhe ngjitës për stiropor dhe ceramika. Me ndërmarje ndërtimore tregtare Toni, vizioni dhe dëshirat tuaja bën realitet. Për informata më të thellësishme mund ta vizitoni dhe zyren e kësaj ndërmarje që gjendet tek tregu i Gjelbërt. Ndërmarja tregtare Noli, që gjendet në magistralën Prizren-Gjakov në fshatin Zërc, bën shitjen e makinave bujqësore, traktor të tipave të ndryshëm, makina për bluarjen e mistrit, presa për lidhje në ushqimit, kosa për kositjen e livadheve të tipave të njohura, makina për rrugullimin e parqeve, shtypës të tokës si dhe makina për autolarje, të gjitha të importuara nga Zvicra. Në ndërmarrjen Noli, po ashtu më të gjeni edhe mbjellës të mistrit, autokombaja të ndryshme, makina për silaj, tempera për bartjen e betonit dhe zhavorit, makina për vjezimin e rrugve apo zebrave, bager të tipave të ndryshëm, si dhe motoshara. Ndërmarrja Noli bën edhe shitjen e pjesëve rezerv për të gjitha llojet e makinave. Në PT Noli, Zerc, Rovec. Mobileria Real, një ndër prodhuesit më të suksesshëm të mobiljeve të ndryshme. Specialiteti i kësaj mobilerie është prodhimi i kuzhinave moderne të pajisura me elementet e teknikës së bardhë ose me mundësi të dizajnimit klasik të kuzhinës. Një nga aktivitetet e përsosura mirë të kësaj mobilerie është dizajnimi dhe prodhimi i mobiljeve për zyra të profileve të ndryshme. Tavolina plus karige për trapezari dhe për lokale, dhoma gjumi, dhoma të fëmijeve, si dhe garniturat të cilësi së lartë, qëndrueshmëri, rehati dhe besueshmëri në mobilerin Real, adresa rruga magistrale Prizren Zhur. Firma Zekollë nga Vllaca e Therandës së para në Kosovë nga viti 1999 me teknikë më moderne dhe të fundit bën hapjen e pusëve, bunareve në terrenet e vështira me gurë dhe terrenet të buta. Me thellësi sipas marrëveshjes dhe diametër sipas kërkesës së klienteve.
firma Azekolli nga Blaca e Ferandës, pas hapjes së pusës vendos ngjypa special për ujë të pijes dhe me filtra të posaçëm. Po ashtu firma Azekolli pas hapjes së pusit bën pastrimin e tij me aparaturë speciale. Firma Azekolli ju garanton sasi dhe cilësi të ujit të pijes. Fat Group, e cila mbart në vete ekipet e specializuara të ndërtimeve të larta, tani më ndërtuan kompleksin afaristo banesor në Prizren me standardet më të larta bashkohore të ndërtimit. Kompleksi banesor është i përbërë prej tre blloqeve. Ofrojmë banesa nga 65 deri më 117.92 metër katror, të cilat posedojnë nxemje qendrore, klimatizim, ashensor me mirëmbajtje, sistemi kablovik, telefon, internet si dhe parkingje të jashtme. Ofrojmë gjithashtu lokale dhe garazha me standarde evropiane. Një jetë ku të gjithë e dëshirojnë. Shikues të nderuar, ne ndoqëm bloku në reklamave. Shpresoj që ju po kaloni qaset këndshme në shoqërimin tonë dhe po arrini sa do pak të nxjerrni mesazhin e bisedës sonë sa i përket divorcit, si diçka që tham dhe në fillim, diçka shumë e dhimshme dhe jo shumë e mirë pa tjetër për asnjërin nga ne. Zotri Mensur, dhe dreja të kyqesh edhe njëherë tek shkaqe tjera të mundshme, përveç atyre që ju i thatë deri tani. Po, le të përmendem disa elemente shumë të rëndësishme që ende vazhdojnë vende, për shembull raportet nuse vjehria, po, ne kena një traditë që, po thom tash, me gjithë se kjo ka ndru relativisht bukur mirë, po me gjithat e gjithonë këto raportet nuse vjehri, për shumë në për shumë shtëpia e ndë sundon ajo ligjit shka thot vjera, shka thot vjeri, që duhet me eduku fëmijën për zjet vjeri, për zjet vjera, a duhet me raf, a duhet me dasht, a duhet, dhe me thonë, kurse kjo e drejt realisht nuk i takon aty, kjo e drejt realisht i takon prinderve, për atë sa kanë ata edukat, për atë sa kanë ata arsimim, ju takon aty në. Sepse jo gjithni gjyshi ose gjyshja bjerë vendimet të drejta. Natyrisht kjo vlen edhe për prindit. Zotri Mesur, ne vetëm sikur shkak po i dim, po për shumë ndërko, ndoshta mundesh me nga tregu se si duhet me u gjind në këtë situatë, nëse ka për shumë mos marveshje ose probleme mes njëre ose vjerë, atëherë, si duhet me u gjind që mos marrë diri tek një shkak ose njën nga shkakët kryesor për një divorcë? Është një qashtje shumë endishme që duhet në rrath parë me egzistu vullneti për dhe mirë kuptimi. Në rrastin konkret, unë shka kam praktiku njëtën time, ka qërë momenti kur unë kam vendosë. Po flasë tash nga provoje ime edhe do tjetë një përgjigje. Kur unë i kam marë printemi, edhe ju kom thonë atyna, shtu taksativisht. Mu, aqë sa keni ditë, aqë sa keni mujtë, edhe aqë sa më keni eduku, ju falenderoj. Tani e mas, këto fëmit, unë do t'i edukoj, edhe nuk kam dëshirë të më përzijeni. Mirë po, unë kam mas në mirë kuptim të prinderve dhe ka vazhdu për ati momentit ajo, dhe sot vazhdojnë, do më thënë, që prindemi ka ndru jetë. Kjo do t'varet tani edhe nga vullneti i vjerive, pleqve të që figurativisht, a dojnë edhe as dojnë, sepse gjëja ma e letë është kur dojnë, zgjidhen gjitha problemet kër të dy palë dojnë me zgjidhë. Kjo vlen edhe për bashkëshortet. Kur nuk dojnë me zgjidhë, atër vjen deri te ajo e fundit e cila duhet të diskutohet është divorci. Kjo ishte një element. Shifni, është një tabu të na. Seksi, knasia në seksi, bashkëshortet, duhet të përmendet pse jo edhe kjo. Mbyllen gjërat, nuk diskutohen, bashkëshortet duhet të diskutohen gjitha elementet, gjitha detalet të cilet nuk lenë vend edhe nuk lenë arsye për mundzit problemi. Aty ku ka problem që duhet të diskutohet, që farë dulloj natyre, duhet të ulen qiftit. Kjo është edhe mesaj për bashkëshortet të cilet mund të kenë problem natyres këtid, e që duhet pa tjetër të zgjidhet. Për ndyshe, jetë një shkas për me qenë nga smimi nervave. E që nga smimi nerva, qoftë e femra, edhe buri, reflekton në familje, në format ndryshme, rafjet më fëmive, aroganca, e kështu më ra. Ne nuk dim që ka pëndodh, di që ka pëndodh, e ka arsuje në vetë. Kjo është një qashtje shumë më razi. Tjetër është që shkaktojnë divorcet, këto lidhjet jashtë martesore, e që fatkesisht edhe kjo u bo një motë, bukur e mirë, kove të fundin.
edhe nga ana e femrave, edhe nga ana burave. Në arshkaqet e martesave i diskutume edhe divorceve, kjo është një problem serios të cilin duhet të zgjidhim para se më martu. Duhet të bëhen analizat karakterit, personalitetit, shkollimit, emancipimit, e kështu. Gjitha këto para prakisht duhet të analizojnë bashkëshortit dhe kur ta kryojnë atë personalitetin tret të cilin unë e kam quajt bashkësi, duhet këto gjitha gjëra të lihen arnash dhe të udhëtohet në jetë bashkëshortore. Është një moment që unë kam masë edhe në literatur, po edhe në jetën praktike, po jetojnë në një demokraci kur femrat fatmirësisht po shkollon, po emancipohen, po kryojnë bizneset e veta, me krimin e këtyn e rrethonave, po kryojnë një loj pavarësie, ose vullneti, ose dëshira për të pavarur nga buri. Dhe kjo po mundet me qenë edhe kjo një shkas për gjelozi, për barazhykim, dhe kështu me radhë. Një shkas për me nxit një problem. Po. Problemi tjetër është tek ne, të cilën Zoja e përmendi, më duket edhe unë e tërthora si e përmenda, dhuna në familje. Dhuna është dy lloje. Dhuna fizike dhe dhuna emotive. Dhuna fizike ndaj bashkëshortës, dhuna fizike ndaj familjeve. Më e rënda për këtyn e dyja është dhuna emotive ndaj bashkëshortës, injorimi, nënçmimi, nënvlerësimi, izolimi i gruas. Sepse nuk ulet mu diskutuar, nuk shqyrtohen çështjet, vjen i natin shprehje. Në momentin kur fillon me ardhin i natin shprehje, nalet arsyeja, mendja pushon. Në momentin mendja kur pushon, lindin këto probleme të cilët tona shkaktojnë shamatat, problemet, përlamjet në familje, e që ndikojnë të fëmit në format në ndryshme të cilat edhe i ceka. Një fakt tjetër të na, është gurbeti, tradit është kjo tema. Ka qenë të paktën edhe kove të fundit është prezente, ende kjo. Me gjithësi kove të fundit të rritë edhe në gurbet që jetojnë, pak po e lojnë rastit situatë. Do me thonë, po e marrin bashkëshortet e veta. Deri e vonë ka qenë shumë e theksuar, po martohet një muaj, dy muaj, tre muaj, po shkon në gurbet. Largësia fizike edhe emotive e bën të vetën. Qësësi e bën të vetën. Po, ka qenë njënë për shkaqeve. Sëmundja e një antarit familjes, ta zëmë zotruna, po sëmundë buri, e sëmundjeve të ndryshme, të randa, të pa shërëveshme. Gruaja vjen në një situatë kur zdo tjetë në gjenje ta mirëmbaj familjen, financiarisht. Dhe, ose sëmundë një fëmi në familje, dhe nevojat e ndryshme financiare për operime, për barra, për dërgime jashtë shtetit, për shërimet lojlojshme, edhe kjo është një arsye që shkakton, që mund të nxit bela dhe ndarje në, ose dhe për divorcë. E kështu me ra, ka shumë elemente, shumë arsyna, të cilat jënë prezente, e që duhet të miremi shumë mënyrë serioze me këto gjëra. Por unë këshiloj dhe propozoj që para se marë diri të divorci, sepse divorci duhet jetë tema e fundit e diskutimit në familje. Gjithni duhet të mbizotroj arsyeja, kërshë emocionit, mendje, kërshë i natit, argumenti, kërshë i natit. Duhet të ullen, duhet të diskutohen qështjet. Duhet të diskutohen shkacet, pse po ndodhin, dhe pasojat të cilet mund vinë më avon. Gjithni duke i lën emocionet anash, i natet anash, dhe duke i shqyrtuar me argumente, çështjet, problemet, me bashkëbisedim, me mirë kuptim, me respekt, për aqë sa është, sepse deri sa i ki pranu ti qiftin tanë, qëtë grua, gruaja burin, ose buri gruan, me atë nivel qëfare ka, edukimit, shkollimit, e kështu mëra, atër je i barabart, jeni të barabart dhe gjërat, çështjet duhet të diskutohen në mënyrë barabartë, sepse tham pasojat janë të rënda për fëmijët. Prandaj tema e fundit e cila të duhet të diskutohet, krejtë e fundit është
divorci. Mirë po, kur nuk shkon, bashk, kur nuk shkon, në asnjë mënyrë, nuk ka asnjë rrugdale, nuk ka asnjë zgjidhje, atëherë edhe ligji, edhe feja, e lejon ndarjen. Për një çështje tjetër, do të di saktësisht nëse ose çfarë ju mendoni kur mendon që e njohim një person. Por në fakt mendoj kur futen me një bashkëjetesë ose martesë se shohin që ose e kanë kuptuar gabim ose nuk kanë qenë aq të aftë sa me kuptuar se me çfarë personaliteti, karakteri është ai dhe mendoj mundet me e dërgu kjo drejt tek divorci. Varet nga qëllimi, apet po e thonë varet nga qëllimi, për shkak se kur dojnë me kryu një bashkëjetesë, ose një bashkëshorti, ose një familje, varet nga qëllimi. Mirë po e vërtet është kjo që ndodhë ka shumë shpesh raste që individet, sidomos mashqit, për shkak se është një femër jashtëzakoni shumë e bukur, ose është një familje pasonike, është në gjendje tarktroj, të paraqitet mënyrë artificiale ashtu si nuk është. Dhe deshte e vërteta edhe esencaj njëriut me kohë del me danë, e pashmangshëm është. Një ditë, dy ditë, tre ditë, një vjetë mund të arktronë, për po gufonë ajo një ditë, kërset, plasë, del me danë. E kjo është ajo mashtrim, mund është me thonë me një mënyrë. Pa. Definitivisht mund të thosh që është mashtrim, sepse i ka një prepavi, një qëllim. Po, mashtrim, po, shpeshherë për shembull mund është një jetën e përditshme e pa njerëz që e kanë mashtrua dhe vetën. Këto është esenca. Për shembull sa jemi në taft për me njoft personin tjetër me cilin kem të bëjmë. Kjo është esenca. Prandaj është sa jemi taft. Unë e cekoj qysh në fillim se kjo mvaret nga ne edhe nga familja. Sa familja neve na ka përgatitur për këto gjëra, sa familja na ka informuar neve paraprakisht për këto mundësinat eventuale. Edhe realisht mund ndodhë dhe shpesh ndodhë, sidomos po thonë mosha e adoleshendëve dhe para adoleshendëve, është ajo moshë e cila zakonisht emocionet sundojnë, jo arsyeja, jo argumenti. Zakonisht janë, sidomos mosha e adoleshendës është kur është në luftë me vetë vetën edhe me rrethin e vetë. Dhe është në pabesit plot në rrethë, çak edhe ndaj prindarve. Sepse është një moshë ku fizikisht edhe emotivisht pësojnë ndryshimet mëdha të rritë dhe të rejët. Dhe gjithë një binë vendime në bazaj të emocioneve, jo në bazat arsyesh, jo në bazat argumenteve, jo në bazat të bindjeve të cilet, ose argumenteve të cilet i japim pridet në bazë provojës të vetë. Këto e në ato mashtrimet edhe të vetë vetës, ma vonë kur qetësohen emocionet, kur qetësohen gjitha gjërat, e shef që ka gabu, mirë po, faktura e në ty me kamata. Dhe mazive që jemi minutat e fundit të emisionit për sonte, Zonja Kica i dhe di ndryshimet që ka ndodhë në ligjë në gjukatën të mëdorën nga vitin i kalun. Me ndryshimet e ligjit nga janari vitit 2013, të gjitha konteset martesore për para e ka zhjetë gjukata qarkut. Tash me ndryshimin e ligjit, dhe me thanë janari në vitit 2013, të gjitha konteset gjytësore mundet me kry gjukata themelore, edhe degët e saj që kemi Dragashin dhe Suarekën, edhe kështu kjo e ka shtu efikasitetin e gjykatës dhe i ka lehtësu punën zgjidhjes e këtyre problemeve. Dhe të gjitha vendimin, ndaj çdo vendimi të gjykatës themelore, palët kanë të drejtë me ushtrua ankesë në gjykatën e apelit, në afat që i ka para pa ligji. Unë e thash vetëm se jemi minutat e fundit, zotri Mensur, kishi dashtë më shtu dhe diçka tjetër për fund? Një mesazh i kisha thonë, për mu, familja është e shenjtë. Gjithë duhet japin mund maksimal të mirëmbajnë familjen. Duke pasur parasysh respektin, mirëkuptimin, tolerancën dhe sakrificën. Sepse, për të ndërtuar shoshritë të shnosh, duhet të ndërtojmë familje të shnosh. Duke ndërtuar familje të shnosh, ne duhet të ndërtojmë rinit të shnosh. Rinit të shnosh në ndërton vetëm familje e shnosh. Dhe kjo është alfa e omega e shdo populli, e shdo shteti. Nëse nuk kena rinit të shnosh, të edukuar, të emancipuar, të shkolluar, ne nuk mund të kemi perspektivë të shnosh. Kjo është mesazhi im i fundit.
Unë ju falenderoj edhe një herë për prezencën tuaj. Faleminderit që pranuat ftesën dhe ishit mysafir e mirë personi. Faleminderit ju. Edhe për ju. Shikues të nderuar, ne kaq kishim sa i përket sa i përket kësaj të hëne, besoj që keni mund me nxjerr më të mirën nga kjo temë, që çfarë do hapi që të marrim në jetën tonë, të mendojmë për pasojat për më tutje. Ju vazhdoni të qëndroni me televizionin Opinion, faleminderit për vëmendjen tuaj, deri javën tjetër, mirëmbeçi.